Ishte e përgjithshme. Edhe ti e lajmëruan. Vetë dua vetëm një koment të shkurtër, sepse dje ne e kishim edhe deklaratën tënde përpara gjykatës, por gjithsesi në këtë rast si gazetar takon gjithë për të kuptuar nga se duhet të ruhemi tani. Nga ironia. Ironia është e rrezikshme në regjim. Bashkë me humorin, me sarkazmën dhe sigurisht edhe me atë që kemi diskutuar nga rreth një muaj më parë dhe të pyesësh si gazetar edhe ajo është po ashtu e rrezikshme, dënueshme dhe e gjykueshme. Dënueshme jo, në pak ndaj tani, që ti jeni të sinqert, por e gjykueshme po. Pra njerëzit padisin sot edhe për kur ti bën pyetje si gazetar dhe ka dhe kompani italiane, të cilat i detyruan qytetarëve shqiptar shpjegime serioze për aferin incineratorëve, por që në vend të këtyre shpjegimeve ata kanë vendosur që të padisin edhe një gazetar, sepse literalisht sipas padisë që kam lexuar dje se kisha vetëm një njoftim nga gjykata për padinë nga ana e kompanisë Bruno Preseci, dje jam njohur dhe si besohet do të syve realisht kur thoshte që domosdoshmë ose sa këtë akuzë më e madhe që rëndonte aty, ishte se un kam përdor ironinë në përdorimin e një termi. Pra ironia për ata është shpifje, për sepse vetvete akuza ndaj meje është për shpifje. Ironia është shpifje dhe si till un do duhet shpallesh fajtorë. Ke bërë shpifje Bledi? Po shiko, nuk di dhe me thënë, praktikisht, si pas kësaj logike, gjdo intervjis që ne bëjmë në studio, gjdo pyetje që nuk mund mos i pëlqej palës tjetër ose një palë që s'ka lidhje fare. Apo dhe citimit ftuarit. Apo dhe citimit ftuarit, praktikisht, me këtë loj logike, është një mundësi për të paditur cilin do gazetar. Pra në qovë se ti intervjiston ku të gjonë Edi Ramë, dhe i përdor një term që s'duhet, do duhet Albin Kurti, ndaj Albin Kurti, do duhet Albin Kurti të të hedhë ty në gjysh pse pyet Edi Ramën ti, çfarë mendon ti për Albin Kurtin për shembull. Ose nëse ti e pyet Edi Ramën, a keni takuar ndonjëherë ju Albin Kurtin? Kupton? Pra kjo lind edhe kjo konsiderohet si pyetje tendencioze ose sugjestionuese. Pra, domthon absurdi është shumë i madh, shpresoj shumë që, domthon edhe kjo seancë të përfundojë si tjetra, sepse s'ka mbaruar ende, jo vetëm kompania Bruno Preseci, më ka paditur për dëshminë e një ish ortaku të tyre, i certifikuar ligjërisht si i tillë, por edhe vetë zoti Velie është rikthyer sërish padis dhe në datën 20 korrik un kam një tjetër paraqitje në gjyq për të njëjtën çështje nga i njëjti person i cili çuditërisht u tërhoq vetëm një javë mbas zgjedhjeve. Pra e mbajti përgjatë gjithë fushatës elektorale padin ndaj meje për shpifje, për pyetje, edhe pse unë i dërgova edhe sot e gjithë ditën nuk kam marrë përgjigje për pyetjet që i kam dërguar zyrtarisht në postën e tij elektronike. Dhe në vend të këtyre pyetjeve mora një ri tjetër padi që, domethënë, edhe për këtë tjetër do duhet flasim kur të njihem se për çfarë ri akuzohem konkretisht, por besoj që është e njëjta çështje siç më shpjegon dhe avokati im zoti Doren Matlia, sepse është edhe e njëjta gjyqtar që do thotë sipas ca procedurave ligjore ti mund ta ribësh të njëjtën padi ndaj të njëjtit person edhe pse mund të jesh tërhequr nga kjo çështje. Një ndrallë e madhe. Eli, është çështja e precedentit që krijohet, sepse në fund të fundit në një vend ku drejtësia është në këtë ditë të zezë siç është, aq më tepër për një afer